Në Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, sot është afati i fundit për sa i përket zgjedhjeve lokale të 14 majit, ku dy grupimet e Partisë Demokratike paraqesin të dhënë listën e kandidatëve. Do lidhemi drejt për drejt me kolegen Mola Luku për një panoramë përgjithshme të asaj se çfarë ndodh sot me afatin dhe si pritet janë zhvillimet brenda vetë kampit të djath. Përshëndetje Mola. Lodit të përshëndes, atëherë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, sot është afati i fundit për regjistrimin e partive politike për zgjedhjet e 14 majit. Mund të themi se në fakt të gjitha partitë politike kanë dorëzuar kërkesën për të regjistruar në zgjedhjet vendore të cilat do të zhvillohen në 14 maj. Në këto momente në fakt është grupimi Ali Bejajt i cili po dorëzon kërkesën për të regjistruar në zgjedhje. Mund të themi se përfaqësuesi ligjor i Enkeleda Ali Bejajt i grupimit të Partisë Demokratike po dërgon shkresën në ambientet e KQZ në këto momente si dhe do të ketë një deklaratë për mediat pasi të mbaroj kërkesa. Në fakt, Klodi mund të themi se vetëm ditën e djeshme ishte grupimi i Sali Berishës, a ishte dërgoj shkresën në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të regjistruar. Në fakt, mund të themi se grupimi i Partisë Demokratike po shkon përsëri për çfarë ashtu se dhe e vitin e kaluar ku grupimi i rithemelimit të Sali Berishës shkoi me anë të koalicionit, ndërkohë Enkeleda Ali Bejaj u regjistrua në vulën e Partisë Demokratike. Në këto momente është edhe Indrit Sefa. Atëherë, Klodi, Indrit Sefa është përfaqësuesi ligjor i Enkeleda Ali Bejajt. Nuk kam për të folur, mora, të lutem. Ju a tregoj unë. Edhe me numër protokolli me që e keni me shqetësim. Urdhroni. Sekretar për çështjet ligjore dhe zgjedhore, Indrit Sefa, kërkes autorizimin me keni. Të lutem, qetësoni. Do e vlerësoj komisioneri qendror i shtetëror i zgjedhjeve, ka komision qendror i zgjedhjeve, është një praktik e përcaktuar në kod, është e ndjekur nga shumë parti politike. Pyesni partitë e tjera politike se si regjistrojnë partinë. Edhe ta shikoni që kjo është një praktik, tani po të them, është praktik. Edhe një herë ju lutem, është praktik e ndjek nga 10 partitë politike. E kuptojmë, po kush e ka lëshuar autorizimin? Atëherë, Klodi, kjo ishte edhe deklarata e Zotit Sefa, i cili u shpreh se është thjesht një proces i cili ndiqet nga të gjitha partitë politike dhe se nuk ka asgjë për të deklaruar për mediat. Ai ka refuzuar në fakt të deklarojë edhe mënyrën se si ata do të regjistrohen dhe cilin kod ata do të përdorin për të regjistruar në zgjedhjet, pasi sipas tij është thjesht një procedurë ligjore e cila ndodh me anë të kodit zgjedhor dhe se çdo parti e ka të drejtën për të regjistruar në zgjedhjet e 14 majit. Kjo ishte edhe deklarata e përfaqësuesit ligjor të Enkeleda Ali Bejajt, i cili në fakt e ka shprehur edhe më parë se do të regjistrohen në zgjedhjet e 14 majit me në vulën dhe logon e Partisë Demokratike, e cila është një skem në fakt e përsëritur për shkak të vendimit të vulës dhe vendimit të gjykatës së apelit për vulën dhe logon e Partisë Demokratike, e cila e riktheu në shkallë të parë çështjen dhe ia vendosi Enkeleda Ali Bejajt. Qartë, mirë, Mola, faleminderit për detajet për çollë. Do të jenë shumë të mfaq zhvillimet sidomos këto ditë në kushtet kur edhe vetë Sali Berisha një ditë më parë ka depozituar pranë ose grupimin sa ka depozituar para Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve listën, por bashkangjitur me të dhe kërkesën për të regjistruar si parti politike. Por edhe pse në strukturat brenda organizimit dhe strukturave me në krye Berishën brenda Partisë Demokratike ka vendosur që kjo forcë politike dhe kandidatët përfaqësohen përmes koalicionit. Sali Berisha e mori më herët konfirmimi nga Këshilli Kombëtar për të regjistruar kandidatët e tij në këtë formë e po ashtu deklaroi ndarjen përfundimtare nga Lulzim Basha dhe Enkeleda Ali Bejaj. Këta të fundit pritet që të garojnë me kandidatët e tyre në siglën e Partisë Demokratike, nisë me cila ka filluar edhe që prej ditës sotme me kërkesën depozituar pranë Komisionit Shtetëror për të regjistruar si parti garuese në zgjedhjet e 14 majit.